Kryeparlamentari Ilir Meta në takimin ndërkombëtar të Komitetit të Monitorimit deklaroi se Shqipëria është shembull për bashkëtesën shqiptare. Meta tha se Tirana është si Jeruzalemi, por fjalën këtu e ka paqja. Në Shqipëri, muslimani dhe katoliku urojnë dhe festojnë festat e njëri tjetrit. Shqipëria është vend i harmonisë fetare, tha ai. Sipas tij, në Shqipëri nuk ka radikalizëm fetar, por politik. Shqipëria është i shembull i shkëlqyer i tolerancës dhe i harmonisë fetare. Në Shqipëri nuk ka patur asnjëherë probleme me radikalizmin fetar. Por për fat keq, ne kemi patur dhe ende kemi disa probleme me radikalizmin politik. Ndaj toleranca dhe bashkëtesa mes të ndryshme në besim apo edhe në politik është një sfidë, sepse ekstremet dhe radikalizmi i çfarëdo lloj aspekti është mjaft i rrezikshëm dhe për ta fituar të bashkëtesa është sfida jonë në të gjitha drejtimet. Për ministrin Blendi Klosi, toleranca fetare në Shqipëri është çështje krenarisë kombëtare. Tema që prekim sot në këtë takim ndërkombëtar, lejoni ta shpreh haptazi, për ne është një çështje krenarisë kombëtare. Shqipëria nuk ka njohur kur në rrjedhën e historisë konflikte fetare, dhe kjo në saj të pjekurisë dhe bujarisë së karakterit këtij populli, por padyshim edhe në saj të rolit paqëdashës të klerit shqiptar në shekuj.